Në Kravar, në një fshat të anës së malit, kohës së fundit po vret një dukuri e vjedhjeve që po ju ndodh këtyve banorëve të kësaj ane. Ditëve të fundit, banorët e fshatit Kravar në anë të malit shprehen të shqetësuar. Shtëpitë e tyre ishin bërë destinacion i hajnave. Grabitjet janë kryer në rreth 3-4 shtëpi të fshatit dhe kryesisht janë vjedhur pajisje motorike si motorshare, kositë sebari, motor e të tjera. Ju e personalisht, a ju kanë dëmtuar në gjë, a ju kanë vjedhur? Po mu personalisht ja po tonë fshat shumë valla, tonë në për këtë radhën tonë kanë ndodhur 3-4 raste, të timet kanë tentuar në disa vende me hyj, kanë diktu, kështu që me të vërtet një shqetësim mjaft i madh, sidomos njerëzit janë shumë të kanë dalë në qytet maqinerit ose shembull motorin e shartë dikush motorin që kosit bar tani lajnë në për shtëpia, në për rastet që kanë shtëpia të plot me gjana, kupton. Kështu që rasti i fundit ishte këtu në këtë katundin tonë Muçi, kanë vjedhur motorin e shartë, edhe atë motorin që kosit bar. Kështu që ndihen her pas here. Me të vërtetë shqetësim mjaft i madh për ta banorë që kanë met të parit. Mirë po, kemi lajmëruar disa janë polici. Ndoshta ato, s'po them se kanë mundësi me i kap, ndoshta s'kan mundësi me i kap, po janë edhe vetë organizu këta të rinjt, dhe tu kanë dalë, kanë rujt disa natë, kanë baroje, kanë shiku, kanë dhaj edhe gjithë natën, me mujt të paktën, mas me vazhdu ma gjatë, mas me bëj si problemesh ma gjatë. Kështu që vërtet shqetësimisht për këtë anë, njerëzit kanë me tash edhe një shtëpi këtu, një shtëpi atje, nuk janë as grumull, drojnë edhe nga barë me dalë, jo që dërgollë. Një shqetësim tjetër që i brengos këta banor është edhe lëshimi i kopeve të baktive nga ana e disa banorëve të vendit fqinj të Shqipërisë. Këto kope rreth 40 sosh janë pa mbikëqyrje, ku banorët po ndihen të shqetësuar për sigurinë e fëmijëve të tyre, të cilët përshkrojnë rrugën për në shkollë. Një problem tjetër që shqetësohet, që na ka bërë shumë shqetësime kohët e fundit është edhe prej Shqipnijet, vinë lëshon njerëzit lopt, i ka lëshur rrugë pa rrugë, as din gjaku janë, as së interesant për ta, vinë e bën dame shumë të mëdha për të tanë të pari për të treva. Se për shkak dikush kam jallu dhej, dikush miell qepen, specin, hudrën tona, vinë, ata janë s'marrin parasysh gardh as kur gjë, sapi ka noll, shpesh herë noll që më kanë edhe ka 30 krenë. Edhe 40 krenë. Rasti i fundit është që mrami i kanë rry, një kujshi këtu, edhe kanë ardhur policia komunale i kanë marrë ja 4-5 krenë duket. Rast me të vërtet diçka që i mëllon shumë këto. Ai s'do më ndhi zotni, ha. Kështu që unë kisha më thonë, tu kishte më lyp me jam ledh ata lopë dhe kur mamas me pa me sy ai. Se përndryshe ai nuk ka thuj sa dush, ishte 10-15 herë që ja marrin, janë rryjnë, edhe prap i lëshon. Kështu me të vërtet kjo anë, kjo me bujqësi merret pjesa dërmuese, jo, krejt kjo anë të parit. Me kopshtie, me bujqësi, kështu që me të vërtet shqetësim mjaft i madh.